Testimet rezultateve brenda, kryesisht e kam fjallin për Meliza Haradinajn, edhe atë që ndodhi, ato që ajo e quan të fushat linquese, a jeni brenda tashmë si struktur ma unike, a i keni te i kalu ato të losh? Gjdo kush ka ndoni papajtoshmëri me rezultatin zgjedhor, ekzistojnë procedurat, pra ku mundesh me zbatu drejtën tone, i drejtohesh këtë qëzësh, mundesh me ndretu e gjukatave, edhe kushdo që ka pas pra vrejtje ose shqeqime, ka mujt me e zbatu këtë procedur, edhe une personalisht në emër, talohan që s'kom kërkur i numrimin e plot, jo vetëm të disa vend votime ashtu që ka ndodhë, ta një vendimet janë personale që sirit pashtaj, si reflekton një proces. Po, me gjithë respektin për të tjerët, s'po flasim për dikët do si do, po flasim për njerin që ka qenë ministre punëve të jashtme. E kuptoj, po, atë e them, pra, edhe ministri, edhe Sheqili, i ka të drejtat procedurale me kërku e njerën dritë vërtetës, pra, hetoshia të në këtër ashtë, pashtaj KÇZ-ja, inqionet tjera relevante, gjukatat, lidhur me rezultatin, zhedhore ose me votën, ndërsa vendimi për dërheqë është pasaj personal, pra, edhe në te nuk dërheqë është diska personale. Në anën tjetër është folë shumë edhe për mënyrën se si është votuar qeveria dhe presidentja, kur e thëmë këto e kom parasysh një akuzë që e keni bërë ndaj një deputetit vetë vendosi, se keni qujtë trafikant të votave, pastaj qëndrimi në seansë të një deputeteje të AK-s. A mund të jepni ma shumë detaje, kur i thuni dikuj trafikant, qka saksisht i ka ofru ose cila votë është trafiku? Të një në princip partit politike, kur kanë momentet krivit e inshqoneve, dialogojnë ose negociojnë partit në dërvete, në këtë rashtë e rrugës do t'ishte që vetë vendoshe ose kush da, pra atë diskutonë me partit, me PDK-n, me AK-n, me LDK-n, fokusimi i tyre ose mënyra e punës që me negociu votën individuale me deputet, ndarës nga partia politike, pra është një praktikë që ka ekzistuar në kalumën.